Përshëndetje. Erdhëm në mësimin tonë të radhës për lëndën e matematikës në klasën e 5 të arsimit fillor. Sot do ta kemi më të lehtë. Do ta kemi sepse do të mësojmë të kryejmë çfarë? Do të mësojmë të kryejmë zbritje të numrave katërshifror pa prishje të rendeve. Ktu keni lehtësira dhe ju i realizoni se jemi në klasë të 5 tani dhe jemi rritur. Ajo çka ndoshta ndonjëri nga ju do të ketë vështirësi është tema jone dytë, e cila është zbritja e një numri katërshifror, por me prishje të rendeve. Nga dal do të aftësohemi të gjithë. Të gjithë do mësojmë deri në fund të kryejmë lehtëshëm veprimet tona në zbritje të numërorve katërshifror me dhe pa prishje të dhjetës, apo rendeve, siç mund të themi, shifër, numër, vend të ndodhje, rend, njëshe, dhjetëshe, mishe, zbritje veti, pra zbritja ka vetit e saj. Numërori ka rendet e veta, ka njëshën, ka dhjetëshën, ka qinëshën, mishën. Vend ndodhja e numërorve bën vend vlera dhe rrit ose ul vlerën e numërorit. Shifrat, matematika është shifër, matematika është numër. Dhe ne do të kishim të kujtuar nga klasat e më parshme çfarë. Në zbritjen e numërorve katërshifror ne kryejmë ato në disa mënyra. E para është ose një randër, po e marr në shtyllë gjatë ose shkurt, në rresht, pra kryerja e veprimeve të zbritjes në rresht gjatë ose shkurt, dhe në fund fare duke i zbërthyer numërorët sipas rendeve. Klas pas klase ne jemi rritur me rendet e numërorëve, kemi filluar me rend me njëshët, kemi vazhduar me 10-shet, me 100-shet, dhe këtu mbyllet ajo klasa që ne i quajmë thjesht, për të kaluar në klasën e mishëve të cilat janë kush? Cilat? Mishë, 100 mishë, 10 mishë, kështu më ra. Qëfar do të kishim dhe qëfar do të dëshëruja unë nga ju të mos harronit? Në fillim, zbritan kush? 1-shet, pastaj 10-shet, 100-shet e kështu me radhë në fund mishet, kur numërori ynë është 4 shifror mishet, por në qovë se i është 5 shifror e më radhë, më pas ne do të rrisim rendet të tyre. Sot do të flasim për 4 shifrorët, për mbledhjen dhe zbritjen e tyre si duke prishur rendet. Marim rastin tonë të parë, zbritja një numëri 4 shifror pa prishjen e rendeve, ju thash që e keni të letë. Do të zbresim në rjesht, dhe duke zbritur në rjesht këta dy numëror, 4 shifror, ne do të kërkojmë dhe ne do të realizojmë që. Do të realizojmë që do të zbërthejmë numërorin e parë në rendet që ata e përbojnë, më pas do të zbërthejmë numërorin e dytë për të gjetur cilën ndryshesën rend pas rendit të se cilit numëror. Dhe ne do të kishim në zbërthimin e numërorit të parë, ne do të kishim 6000 plus 700, plus 50, plus 4, pra 4 njëshe, 50, 700 dhe thënë ndryshe, 6000. Dhe ky ishte direkt numërori ynë i zbërthyer cili, 6754. Të njëjtën veprimtarinë do ta kryejmë për numërorin tonë të dytë, i cili është 3211, dhe i zbërthyer 3211 do të ishte 3000 plus 200, plus 10, plus 1, thënë ndryshe, 1 njëshe, 1 dhjetëshe, 200 dhe 3 mishe në bastë të rendeve të kryuara. Grupojmë kë në bastë të rendeve numërore dhe ju shikoni me kujdes që është grupuar 6000 minus 3000, sepse janë mishet. Më pas në klapën tonë të dytë janë grupuar cilat, 100-shet ku kemi 700 minus 200, siç hap pas hapi grupohet në cilat 10-shet, që është 50 minus 20, dhe në fund fare 1-shet. Pra që ndodhë, se cili numëror në bas të rendit i kemi mbyllur në klapa. Pra, 1-shet dhe 4-shet kërkojnë diferencën ndërmjet 4-s me 1. 50 minus 10 është në klapën e dytë, cila do të ishte në të tretën, 100-shet, dhe do të kishim 700 minus 200, dhe në fund fare 6000 minus 3000, pra mos haroni. Tek shprehim numërorët me njëri tjetrin, do t'i lidhim ata në bas të vendit që zënë, dhe do të kishim
3000, sepse 3000 është 6000 minus 3000 bëjnë 3000, 700 minus 200 bëjnë 500, 50 minus 20 bëjnë 30 dhe diferenca ndërmjet njësheve 4 minus 1 është 3. Në hapin ton pasardhës do të kishim 3000 plus 500 plus 30 plus 3, pra 3533 është ndryshesa. Ndryshesa e kujt? Ndryshesa e 6754 minus 3211. Zbërthyem, rend pas rendi, numëror pas numërori, numërorin e origjinës, numërorët e parë katërshifror, dhe më pas, hap pas hapi, ne kryem veprimet me to. Në rastin ton të dytë do të kishim, po të njëjtët ose dhe numëror të tjerë pak rëndësi ka, ama ajo që ka do të bazoheshim është tek zbritja në shtyllë numrave katërshifror, pa prishje të rendeve, pa prishje të rendeve duke i zbërthyer ata, kujdes. Nuk do të prishëm asgjë, por do të i zbërthejmë dhe cili është i pari që do të zbërthejmë. Kush? Është 7658 dhe më pas është 2436. Nëse ju shikoni këtë grafik, duhet kuptoni që hapi imi radhës do tjetë t'i vendos numërorët katërshifror njëri poshtë tjetrit. Dhe ja tek i kam. Numërori i parë është 7658 dhe kryej zbërthimin e ti. Dhe kam 7000 plus 600 plus 50 dhe 81. Ky është zbërthimi i këtij numërori. Po ti unë do të vendos të zbërthyer kë, numërorin e dytë. Dhe numërori i dytë për të gjetur ndryshesën do të ishte 2436. Zbërthimi 2436 do të ishte në 2000 plus 400 plus 30 dhe plus 61. Pra janë vendosur në shtyllë njëri poshtë tjetrit numërorët katërshifror dhe me ta do të gjejmë kë. Kë do të gjejmë? Ndryshesën. Pra do të kryejmë veprimin e zbritjes. Do të gjejmë ndryshesën hap pas hapi. Ju thashë dhe në fillim, jemi pa prishje të rendeve, pra kemi të thjeshtë, realizojmë direkt veprimin. 81 minus 61 21, 50 minus 30 20, e kështu me radhë rezultati ju ndo t'ishte plot 21, 20, 200 dhe 5000. Si do t'letëzohej numërori ju një plot në diferencë, pra ndryshesa, do t'ishte plot 5222, 8 minus 2, 6, 50 minus 30, 20, të vazhdoj, 600 minus 400, 200, dhe 7000 minus 2000, 5000. Kështu do t'ishte leximi korrekt i kujt, i numërorve, ndërmjet të cilve është kryer veprimi i zbritjes, dhe rezultati është ndryshesa e tij plot 5222. Çfarë do të kishe? Një numëror tjetër. Një numëror tjetër dhe këtë do ta kryejmë sërish duke zbërthyer dhe duke i vendosur ato njëri poshtë tjetrit në shtyllë. Dhe do të kishe 7658 minus 2436. Sërish do të gjejmë ndryshesën dhe vendosim numërorin, por duke zbërthyer atë si. Në rastin e parë unë kisha thënë 7 mishë dhe kisha vendosur më rendin. Tani kam dhe numërorin e parë të plot të zbërthyër. 7658 a i zbërthyër do t'ishte 7000 plus 600 plus 50 plus 8. Do marrë dhe do vendos poshtë si numëror të regullt dhe më pas si numëror të zbërthyër kë 2436 dhe kemi 2436. Vëreni ju lutem. Kujdes në vendosje në numërorve nga në resht në shtyllë. Vendosja numërorve në shtyllë duhet të bëhet si pas rendeve njëri poshtë tjetrit. Njëshet në njëshe, dhjeqet në dhjeqe, qinqet në qinqe, kështu më radhë, mishet në mishe. Dhe do të kishim sërisht si, sa. Do të kishim sa. Kujdes, është 8 minus 6 bëjnë 2, 50 minus 30 bëjnë 20, 600 minus 400 bëjnë plot sa 200, mos u ngatroni.
ka raste që ndodh që ju harroni duke parë plusat në klapat e zbërthimit. Jo. Duhet shikoni me kujdes veprimin që ne do të kryejmë, pasi në këtë rast ne kemi zbërthyer numërorin për të kryer veprimin. Ama veprimi real I ynë është gjetja e ndryshesës. Dhe si rezultat ne do të kishim, më ndihni kujdes që gjetat është në këtë anë sepse kemi kryer zbërthimin e parë. Shigjeta është po në të njëjtin kahë se kemi kryer zbërthimin e dytë të numërorit dhe ç'bën kahu I shigjetës në hapin ton të fundit. Ndryshon, vjen për gjetje në shkurt dhe ne do të kishim 8 minus 6 bëjnë 2, 50 minus 30 bëjnë 20, 600 minus 400 bëjnë 200 dhe 700 minus 7000 më falni minus 2000 bëjnë 500 në total. Ndryshesa e numërorëve katërshifror të dhënë në fillim do të ishte plot 5222. Në shtyllë. Do të kryejmë një veprim, dy veprime, tre, kështu me radhë, deri në gjetjen përfundimtare të rezultatit. Pra po kryejmë kë? Po kryejmë zbritjen në shtyllë të numërorëve katërshifror pa prishje të rendeve, por duke I zbërthyer ata. Dhe numërorët në shtyllë do të ishin 7658 minus 2463. Si mendoni? Cili do të ishte veprimi I parë? Veprimi I parë do të ishte 8 minus 6 që bëjnë 2. Kalojmë tek 10 që të shtyhemi dhe tek do të kishim 50 minus 30 që bëjnë plot 20. Më pas do të kishim 100 dhe 100 I kemi 600 minus 400 dhe do të bëjnë plot 200. Siç do të kemi veprimin me mishë dhe do të kemi 7000 minus 2000 që bëjnë 5000. Ja tek e kemi 7000 minus 2000 që bëjnë 5000. Të gjitha veprimet, të gjitha ndryshesat e gjetura pas hapi nga njëra. Nga njështja në 10, nga 10 në 100 dhe nga 100 në mishë, ne japim rezultatin ton të fundit e cila është ndryshesa, ajo çka ne kërkonim, pra të kryenim zbritjen në shtyllë të numërorëve katërshifror. Dhe ne do të kishim plot që ndryshesa nuk është gjë tjetër veç se 5222. Ulim 2-shën, ulim 20-ën, ulim 200-ën dhe 5-ën dhe zbritja në shtyllë numërorëve 7658 minus 2436 do të ishte ndryshesa 5222. Ne do të kishe. Në këtë rast e kryejm veprimin gjatë në shtyllë. Në rastin tonë të dytë, në pjesën tonë të dytë të ekranit do ta kryejm veprimin si shkurt në shtyllë. Dhe në veprimin shkurt në shtyllë në do të kishim 7685 minus 2436. Në shtyllë është kollaj dhe shkurt është shumë kollaj. Shumë kollaj si, pasi është pa prishje të rendeve dhe ju tak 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 shpejt e shpejt I keni mbyllur, e keni gjetur ndryshesën. Çdo të thotë e keni gjetur ndryshesën, do të thotë që nga 8 ta heqim 6 bëjnë 2, 81 minus 6 njëshe bëjnë 2, 50 minus 30 bëjnë 20, 600 minus 400 bëjnë 200 dhe 7000 minus 2000 bëjnë plot 5000. Pra ndryshesa ndërmjet numërorëve katërshifror, 7658 minus numërorin tjetër katërshifror, 2436 është 5222. Mos harroni veprimet që kryem në tabel qoftë gjatë në shtyllë dhe qoftë shkurt në shtyllë ishin pa prishje të rendeve, pra ishin të lehta për ju voglush që jeni sot në klasë të 5. Qëfar do të kishim me kujdes? Do të kishim me kujdes dhe unë do doja vazhdoja të thosha sërisht rikujtojmë. Por ne do të kryem në këtë momente në slajdet në vazhdim zbritje në një numërori 4 shifror por si. Me prishje të rendeve dhe ajo që ka do doja të kujtoni më është këmbimet brënda. Brënda, kur kemi 10 njëshe, është e barabartë me një 10 që dhe këtu ndodhë këmbimi I parë.
Këmbimi I dytë ndodh tek qinqe dhe si krijohet një qinqe? Një qinqe krijohet kur ne kemi të plota 10 vjeçe. Dhe këmbimi I radhës nga një nga klasë nga qinqja në mishe, do të kishim nga rendi I qinqeve në rendin e misheve, do të kishim 10 qinqe bëjnë një mishe. Në këtë moment ne kemi qinqe mishe. Tek qinqja përfundon klasa e thjeshtë e numërorëve në matematikë dhe tek mishja fillon klasa e mishëve në matematikë. Pra edhe njëherë, fiksojmi, e kene të fiksuara se kemi vite që punojmë ato të paktën 2 vjet dhe do të kryejmë veprimet duke kryer me prishje të rendeve, zbritjen e numrave katërshifror. E para ndryshes që do të gjejmë është, do ta gjejmë në mënyra të ndryshme, po në këtë rast veprimi do të ishte 9619 minus 3265. Tek shikoni këtë grafik, ju duhet kuptoni direkt se kemi vite që punojmë. Zbërthimin e numërorit të parë dhe vendosjen e tij dhe poshtë zbërthimin e numërorit të dytë përgjetjen e kujt, përgjetjen e ndryshesës. Le të fillojmë hap pas hapi dhe ne do të kishim si. Do të kishim që 9600 plus 10 plus 9. Ky është zbërthimi I numërorit tonë të parë me numëror. Në të dytin do të kishim 3000 plus 200 plus 60 dhe plus 5. Kujdes. Këtu duhet bazoheni. Ky është zbërthimi I numrave. Ne në këtë rast do të gjejmë ndryshesën hap pas hapi dhe do të kemi 9 minus 5 që do të vendoset kështu dhe rend pas rendi. Dhe ne do të kishim çfarë? Do të kishim që. Më ndiq. 10, 60, minus. E për imdat. Do të prishim. Do të prishim se nga 10 nuk merret 60, nuk zbritet 60. Atëherë do të bëj 10. 10 do t'i marri hua qinqes para, 600-ës, dhe do të kthehet në sa? Në 110, dhe sa në mbetet 600, 600 në mbetet plot 500, dhe ne do të kishim 9 minus 5, bëjmë 4, 110 minus 60, më pas do të kishim 500 minus 200 dhe 9000 minus 300. Ku ka ndodhur prishja në cilin rend? Prishja në këtë veprim të kryer të gjetjes së ndryshesës, ka ndodhur tek qinqet, njëshja, më falni, dhjeçja I ka marrë hua qintës për të kaluar në veprim. Dhe ne do të kemi 9 minus 5 bëjnë 4, 110 minus 60 bëjnë 50, më pas 500 minus 200 bëjnë 300, dhe 9000 minus 3000 bëjnë 6000. Numërori I rregullt I shprehur si I zbërthyer në 6000 plus 300 plus 50 plus 4, numërori I rregullt dhe ndryshesa përfundimtare do të ishte plot 6354. Pra, nëse do t'i kthehemi gjetjes shkurt të ndryshesës, aty ku ndodh prishja, kam vënë shtëpizën me 11. Po jo 11, unë kam bërë shpejt ajo ashtu si që ju e kryeni, por do t'ishte plot 110. Dhe do të kishim 110 minus 60 dhe del plot 50. Sa na mbeti 6-ta, ose thënë më fani ndryshe, 600. Na mbeti 500 dhe krijojmë një shtëpizë me 5-ën. Pra këto janë ato veprime të shkurtë që ju lodheni të thoni dhe ta zbërtheni numërorin sipas rendeve, po për të gjetur saktë rezultatin. Mbani mend një gjë. Gjetja saktë e rezultatit ju bën juve të keni arritur zgjedhjen. Pra, kërkoni të kryeni një veprim të ri të saktë në gjetjen e zgjidhjes. Në rastin tonë, në gjetjen e ndryshesës dhe si në gjetjen e ndryshesës në prishje të rendeve ku prishet cili qinta I jep hua 10-ës dhe kalon më pas dhe ndryshesa ndërmjet kujt 9619-ës me numërorin katërshifror 3265 do të ishte plot 6354. Zbritja e një numërori katërshifror me prishje të rendeve. Si, shkurt në këtë rast. Ja të kjanë dy numëror, dy ushtrime me numërorët e tyre,
ku nga 7853 ne do të heqim 4347. Dhe ndryshesa do të ishte, kujdes, analizoni. A heqim do të nga 3 njëshet 7 njëshe? Jo, këtu fillon prishja. Njëshja i merua 10-ës dhe nga 3 bëhet 13, por nga 50 mbetet sa? Mbetet 40. Kam vendosur 4-ën sepse kështu janë rendet, por në të vërtet është 40. Atëherë ne do të kishim 13 minus 7 bëjnë 6, dhe 4, se ndodhë që ndo njëri nga ju zbret 5-ën, jo, ne i morëm rend, morëm qfar, morëm 10-ë. Dhe ne do të kishim 40, minus 40 që bëjnë 0, më pas 800 minus 300 që bëjnë 500, dhe 7000 minus 4000 që bëjnë plot 3000. Për të realizuar të saktu shtreme do të kishem. 7853 minus 4327 është ndryshesa 3506. Marim rastin ton të dytë të gjetjes së ndryshesës, sërrisht me prishje të rendeve, për do t'jeni kujdesshëm dhe gjeni ju, ku është vendi dhe rendi që ne prishëm. 5959 minus 3496. Ndishtë me kujdes. 9 njëshe minus 6 njëshe, kryet po, atëre në del 3-shi. Vështë dhe më tutje, 50 minus 90, e kryen dot? Jo. Këtu na vjen në ndim prishja e rendeve për gjetjen në rezultatit të sakt dhe do të kishim që 10 që do t'i mërnin 100 që për të vazhduar realizimin e ushtrimit. Sa do të bëhej 5-a? 5-a do të bëhej 15 ose thënë në bazë të rendeve 150. Kurse 9-a nuk do të ngelej 9, por do të ngelej 8, ose thënë ndryshe për pozicionin që ajo ka do të ishte 800. Ja të këte ndjekim me kujdes. U bë 15 dhe 9-a bëhet 8 dhe fillojmë gjetjen e rezultatit për atë ndryshesës përfundimtare dhe ne do të kishim 9 minus 6 që bëjnë 3, 9 njëshe minus 6 njëshe bëjnë 3 njëshe, 150 minus 90 që bëjnë 60, mos pas do të kishim 800 minus 400 që bëjnë 400, pa ata të shkathit të shpejtit matematicienët, thonë direkt zysh, 8 minus 4, 4 dhe unë e vura ndryshesën, si e fundi do të ishte 5.000 minus 3.000, 2.000, ose thënë nga ju 5 minus 3, 2. Ledzoj dhe njëherë bërazimin në gjetjen e ndryshesës në kryerin e zbritjes të kujt të një numri 4 shifror me prishje të rendeve dhe ne do të kishim 5.959 minus 3.496 ndryshesa për ta numëror do të ishte 2463. Ushtrime. Kryej veprimet si shkurt në shtyllë, pra shpejt e shpejt. Tek themi kryej shkurt do të thotë që numërorët janë dhënë, shikojeni, janë të ndara me ngjyra. Në fillim do të kryejm slajdin me të zezë dhe do të kishim 5629 minus 3265. Ndiq, lexoj numërorët. Njëshët kryhet veprimi. Në 10-shet, 20-a minus 60-ën kryhet? Jo, këtu fillon prishja. Pra do të marri 10-shja një uate, 100-shja dhe gjendet realizimi. Dhe 6-ta nuk mbetet më 6, po kthehet në 5, pra 500 minus 200. Dhe ne do të kishim 2-shi bëhet 12 dhe 6-ta mbetet 5. Dhe çfarë do të kishim? 9 njëshe minus 5 njëshe 4 njëshe, 120 minus 60 që bëjnë 60, 500 minus 200 që bëjnë 300, kujdes. U prish, nuk është më 600, është 500. Dhe më pas zbritja me mishet do t'ishte 5.000 minus 3.000, 2.000, ndryshesa ndërmjet, 5.629-ës, me 3265 është plot 2364. Marim rastin ton të dytë. Lexojini. 7417 minus 2356. Hithni një sy të shpejt. P.
por të logjikshëm. 7 njëshe minus 6 njëshe bën, por 10 minus 50 nuk bën, por në rezultatin duhet a gjejmë pa tjetër duke prishur rëndet, duke I marë 400 ose 100 qa, dhe kjo bëhet plot 110 dhe kjo mbetet sa 300. Jeta ndjekim hatë pasafi 110 dhe plot 300. Atëre do të kishen 7 minus 6 bën 1, 110 minus 50 bën 60, 300 minus 300 bën 0 dhe 7000 minus 2000 bën 5061. Për ta lexuar barazimin e plot në gjetjen e ndryshesës ndërmjet dy numërorëve katërshifror, ne do të kishim 7417 minus 2356, ndryshesa ndërmjet këtyre dy numërorëve do të ishte 5061. Marrim rastin tonë të tretë. Po ju lë pak kohë t'i lexoni dhe nëse keni kohë, kryejini veprimet. Që në çdo herë ju lutam, tek më shihni të vi me ju përballë ekranit, merrni lamps dhe letër. Le të masim realizimin e kohës për secilin ushtrim nga ana juaj. Përpiquni të më ndiqni dhe të jeni hap pas hapi me mua në krijimin ose në gjetjen e ndryshesave, shumrave dhe rezultateve varet nga cili moment dhe cilin ushtrim ne kryej. 7 minus 6 bën 1. Jemi në rregull. Ama, 40 minus 60 nuk kryet dhe këtu ndodh prishje e rendit. Dhe prishje e rendit ndodh që nga 40 bëhet 140 dhe më pas jemi në 500 dhe këtu jemi në regull. Pra kemi sa? 7 minus 6 bën 1 njëshe. Ose thënë 7 njëshe minus 6 njëshe bën 1 njëshe. 140 minus 60 bën 80. 500 minus 200 bën 300. Dhe 6.000 minus 5.000 bëjnë 1.000. Në rastin tonë të fundit, sërisht prishja ndodh ku? Pa shikoni me kujdes. Ku? Këto. Sepse 7 minus 6 bëjnë 1. 30 minus 60 nuk bën dhe ne amarim 9-ës. Që bëhet sa? 800 dhe këtu kemi 130. Dhe do të kishem 7 minus 6 1. 130 minus 60, 70, 800 minus 200, 600 dhe 6000 minus 5000, 1000. Pra, ndryshesën ndërmjet 6937-ës minus 5266 është 1671. Detyrë shtëpie. Mbritëm dhe tek detyra e shtëpisë, po ju kam sjell një situatë problemore, ku në këtë rast thuhet që në një pemtore të madhe, diku në qytetin e Beratit në Republikën e Shqipërisë, kishte plot 4730 pemë në Berat. Kurse në qytetin më të afërt me Beratin është Lushnja dhe në të kishte 2973 pemë. Cila pemtore ka më shumë pemë? Shekojnë e me kujdes, në Berat, apo në Lushnje, bëni krahasimin, cili numëror është më i madhi, e dini ju. Dhe më pas, sa pem më shumë, pra mba si keni vendosur dhe gjetur cilja pemtore kish më shumë pem nëse dhe cilin qytet, më pas vendosi një numërorët njëri posht tjetrit dhe gjeni ka ndryshesën ndërmjet tyre për të parë se sa pem kishte në rrethin ku kishte më shumë. Pra sa shumë pem kishte ku? Nga njëri qytet në qytetin tjetër. Edhe për sot të mbaruam. Shumë faleminderit, miru ta kofshim në mësimet e radhës. Ju uroj një ditë sa më të bukur në vazhdim.